A kuptove? Ti, që isha aty, mos të ngatro pa ngatru, se s'jam tu ngatru, se s'më rruhet për kërkan, sa me të tregu ty. Po flas qa është e drejta. Po le mos i jep shpjegim ty në burr. Edhe po prisha sa me ja dhanë pak përgjigjen disa njerëzve që rrinë të fol këtu në për live, më se më të fol për njerëz, se njerëz ta manë si puna jeme këti e ati tjetër i din gjanat, edhe e respektojnë fjalën e burrit. Kurse disa këto të ju, nuk dini qa është fjala e burrit, se jeni fëmijaqa. E kupton, njerëzit kanë fal gjatë, kanë fal djalin. Jo, Ja po këtu, ja po aj. Po. Doni me dalë këtu me atë tjetër. Ky zotnia ka 20 e sa vjet karrierë, këngëtar, ndaç këngëtar, ndaç edhe në rrugë, se e njoh unë shumë mirë. E njoh shumë mirë. Te poshtja, te naltja, e merr gjithkën, mu këtë gjithkën, diku shkon nalt, diku shkon poshtë. Nuk është për mu marrë në përgoj problemet e hallet e tjerëve. Iku kja. Tashi, Ha. Lumt goja. Unë kështu e menoj, edhe menoj që shumë si unë e menojnë si unë, se jam të i pa me komentet, dhe me thonë janë shumë që e menojnë si unë. Thash edhe herë Noel, go, don't make me noise over here, please, go over there. Në thash edhe herë se pa e mylli si tem, hapi mi tem tjetër, se do me e këtë në dorë stresin sonde, Ha, çka ka? me lojna me te. Dhe shë me e myll këtë tem, mas ja niku i mua zanin pse ky pse aj, se thash edhe herë burri, edhe fal, edhe vret. Kështu që, leni ato intrigat, kaloj kjo pjesë. O le le. Po le le. Tani Lusha thash, unë e njoh ka 20 motrën e qatë kesh ty. Moderatora, kush a këtu, futja blokit të në që shojnë. Tani Lushën e njoh të është 25 vjet. Unë jam kanë fëmijë, jam kanë 7-18 vjeç kur kam pas hallet e mia, hallet forta shumë. Jo halle kot, jo halle hajdut lopsh, po halle bajake të forta mes Brukselit. Edhe ai burr ka dalë i ka myll si burrat. Kështu që mos rrini me fol kot, me bë muhabet kot, me hangër mut kot. Po vetët ja bojnë o vlla, le të flasin kush don, ne do durojmë, sa kena duru kaq shumë, do durojmë edhe prap, po puna është le të falin kush don, s'ka problem. S'ka Nolli, nana, nolli keq kuptime për ditë. Njani mund t'i bi njanin qaf, tjetri tjetrit, nollin gjana va. Nollin nga tresa, nollin tana, okej, hyn burra, hyn burra të fort, rregullohen gjanat, bëhen shok, ec s'ka muhabeti. Qa dhe me diskutu këto? Jam kape, jet kapa. Qa dhe me kap? A më mos i jep rëndësi këty në vlla, po e. Mos i jep rëndësi sa shkruajnë në vlla, shka, ama në bo, këta. Jena mësu me këta. Ka bonë në gjoje. O Stret, kur dhe me bë kangën e ras me Noizin? O bro, kur do që na shife na njësoj s'ka ndryshuar si gjo. That's my brother. Po kam qenë, ti e di kam qenë në Itali, u bon nja 5 muaj që kam pas bajagi do punë të mira, edhe nuk jam të dalë fare, a kupto? Jam vesh në studio, në lagje, e në studio, asë gjë tjetër s'bëj, momentalisht. Edhe jam koncert në weekend, jam çdo weekend jam koncert. Edhe veç studio, aty studio, asë gjë tjetër. Shumë mirë. E si na mat, dhe më thonë, disha me tonë që në moment parë që do bona normal. S'ka ka shkoj ajo punë. E kupton. Jena bishët. Ta bëj edhe i pyetje tash, se tash po kalojmë temën tjetër. Sa Pas ke nis. sa vet ke rrën në Bruksel? Pa e din këta, por edhe jo, e din këta. E din fort mirë. Na pas bon budalliqe, mër. Me gjithat budallajin tjetër. E sa do bëjme? Qa thu më vllai? Ka qa flasin vete se ja bojnë. Se a dini jo, a di ju në ba, unë e njof këtë djalë qish pak ma i madh se djali jam. Qa shkru një kot më mu, sa jeni kaq pa, Pa besë. pa bukë sa më, që më ta, qa qa më shkru një kot më ba është, a din te, a di unë. Oh, po le më mos i fol me ta më, për se s'marojnë ta varikarsa. Në i shoki jonë një vlla, thot, vjetë unë e gjyshin në Shqipni për shembull. Që jarë, më e me këtu do arrin puna. Edhe? Por se kam ma fare, mërë, po po them, a kuptoti edhe këto ta bojnë njerëzit për inati, a ke parasysh, mundohet, për shembull. Të ishalla, vjen më në Shqipni, ai që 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 unë shkoj ku duhet, se s'u ashtu, po për Zotin, bravo i qoftë ma ai që merr përsipër, e rrof shakarin. Kush? Kush do të jetë më vëlla jem? Na kupto se du në po kështu skema është, po për Zotin, si kanë pa kamikazat, nuk im ka e bëj kot këto kongë terror, kanë me dalë fjalët e mia në për kongë, pastaj majnë e më. E po thotë Arkimedi. Tragjedi. Po una është se bëni Që mirë. do me ta pru, do me ta pru i shtok se do me të përshnet. Kush është ai? Do me të përshnet. Imrama që botë. Bravo. Ti ke lutë. A mor, Që botë, si po ju shkon. mirë krejt e tu. Po ti, Unë hiq për zotë në shpi, sa erdha. sa të të njoh stresin. Je pra, të fërku muskujt. Jo, jo, të kujt krahën. Kush, kush o? I boj ko, s'ka i zët. Ha? I boj ko, s'ka i zët. O, o bojk. O ta kusha. Ha mo. Si, Po si të kam? Mja, Ha mo si ti si ke qenë? mirë, po dhe. Mirë ma ja i to me fratelën. A, lëmë si unë. Bëj qevi si ju sho bashkë. I shtu gjithmonë, busqeshëm. Gjithmonë hasmit busqeshëm. Qa ke bon? Hiq për zotin, mirë. Qa ke bon ti? Hiq për zotit do, qytet. Po? Boj, Kushët. A di ta i lokali që ma mësove ti? A di ku shkojshim Ah. bashkë? Aha. Një... A... A, jo, s'po foli këtu, ja. Po fol po po lihesh mos e shaj kryet. Ja, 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 s'jam. A, Ja, ja, flasim herë tjetër, harrova. a mirë, ha, okej. Nuk kam shku unë atje, gjysh atëherë me ty kam shku dhe herë tjetër, po isha me i shok me vetë, jetin se qa mojun. Vesh bardhën civilet e hinë mrena, s'kam shku ma atëherë. A vllai, leza, kam lanë nam. Pse? Sukses papa. Rë për një atje për një kënej mos tanin. Lele. Për një anej e kënej më ka dhëni mu se i ta qerra i këpus. Që na thuni ne gjo? Ish pasha zotin. Mirë, vërtet. e to. A ka shtyet? A më Po, ish mu. po, shtyp, me shtyp. Me zëq. Po, po. Me kenë shnosh, me kenë shnosh, që këna me bo. Ta po marrë fratel. E, ma, jena ujq të vjetër, na, nuk bim gracka ku kujtojnë këta. A sistem tjetër, anaj. Normal, kanë dalë vonë në Evropë për zotën të. E sheli, në më mërzit në për Evropë, ko ik. Ku i Tirana? Po. Ma, mirë po. E ka ik prapa? Po, këtë javë, çdo ditë. Bo mirë për japa në Qa kemi balla këto më këven 4 vët. Pëlqej Roma, vlla, se ndrej Romën, ma si vend. Jo, Sa ti po si unë shumë ke. dalojna në bojka. Ka Europa. Po shif në anej edhe pak. E, u kam marrë rrejnë se më lanë se kam probleme në Europë. Vesh kam le di ai stresi e din kur kam dalë shi se kështu. Ala si kam mbyllur Europë. Inshallah shpresoj këtë muaj i kam dëgjona. E ama problem me dalë me bojkën në borë civilat, vinë, njohin anej, rrezikshëm bojka ata jo në Europë. Në ne vëtë prapë kanë bërë, më kanë inat, më kanë bërë zbër, më kthyn mes rrugës. Lash makinën mes rrugës e ikër, kam, ka të nësë kam marrë shtëpi. Doshi me bojkën aty në një lokal ku s'lon që do këto kështu tipa e kështu, valla, kishte bon vendin e vet aty, sa hyshim, bojka, hyshim bojkën që turët. 2 metra. Edhe po, po. Do të lënon respekt. ju. Para, pra, to, i na knaq. Vazhdova, vazhdova aty, fratello, frekuentova, pap. Ai të më kuptuar, do më thonë, e rrita shumë buxhetin e pagesës aty në kuptimin e fjalës me e bëjsha vendin tim, a kupto? Qa tu boj tu mu? Më e di më bëj, ja plot papa është tani në. Jo. Ja. Ta më kisha zemrën. Me kalova këne ka Eli, se Eli jep dum paktën. O vlla, une, un, aq paranoj mu pa të bon, do me thonë, kjo i TikTok, sa që unë nuk di me e përdor ma dhe ti e di o Fabe që ne kena hynë TikTok kur ka qenë TikToku, thoshin, s'bo. A Ka kupton? qenë TikToku njerëzor. Tani është film më të të. Atëre shqitsin kush ma i nërshëm se tjetri, po ishte ajo struktura e gjatë se kush mu bë ma i degeneru se tjetri, po. S'na kapte në radar i lojnë e këtyne, o shoq. Ka qenë me mision. Kuel, se ti s'ke qenë më do këtë, betohem dhe ishim në WhatsApp në grup gjithë. Po e na fusni me zor, okej, ky fusën e në Instagram aty 5 minuta, jem, punë të vetë, ke për këngë, për gjë. Po e me zor na kanë pas fut. E pastaj dalën të na akuzu sikur na pëlqen. O, si ja nonën, o vlla. Si u fusën jem 2 muj. U fusën shatë me ikbe. Ne mi këty përgjigj në njëni. Mu më s'mund me qi nanës unë mrena 4 mureve. E, o gjë. Vlla, me lan drogën, do me thënë me lan atë drogën e ranë, që është ajo sherinkën, besoj, mund të bujsh një 3 muaj, unë kam O, bujsh Gjef. një vit, vlla, O Gjef. O vlaçko. A një gjonë më? Na qeta. Ua, vlla. Ka iko, vlla. Pablo. That.